Ndajtë kërkesa ime në parlament, dhe po ju garantoj se në rast se FBI nuk e çon tek McGonigali Edi Ramën, Partia Demokratike dhe Sali Berisha do ta çojë aty ku e meriton. Po, dhe jo vetëm atë, jo vetëm atë, por bashkëpunëtorët e tij, ata janë një organizatë kriminale.